është realizuar një fshesë me korrent e cila minimizon zhurmat në ambientin tuaj. Karakteristika numër 2, fuqia e saj është plot 1400 watt, duke e bërë një përbindës të vërtet fuqie në lidhje me thithjen e çdo lloj papastërtie në shtëpinë tuaj. Por, konsumi i saj është 850 watt dhe kjo vjen s fal sistemi turbo që kam. Kjo është karakteristika numër 3 dhe fal këtyre gomave të mëdha që ka e bën fare të thjesht lëvizjen e saj në çdo ambient të shtëpisë. Na ndihmon edhe kabli i cili vjen në 5 metër. Nuk duhet shqetësohemi më për prizën, ku e kemi prizën më të afërt. Karakteristika numër 4, koshi i pastrimit, mjafton të shtypim një buton dhe ai spostohet fare thjesht. Tani më nuk do t'ju nevojitet që një herë javë apo një herë në muaj të shkoni në përdyqane dhe të kërkoni filtra apo qese, të cilat më parë i kemi përdorur në fshesat me korrent, sepse tani më çdo papastërti mblidhet pikërisht këtu, në këtë kontener. Karakteristika e fundit, 5 filtra pastrimi. Çdo papastërti do të filtrohet fal 5 filtrave që do të gjeni në brendësi, duke e siguruar një ambient të pastër dhe tepër komod për shtëpiaket apo edhe për të gjithë familjarët.